fundja. Në regull, atër shpresoj që ndëgjuesit sa do pak ndoshta e pan atë se çfarë ju ka shtyr që të garoni për të parin universitetit edhe TOEFL-s, mirë po edhe rreth platformës të programit të cilët ju ofroni për studentët, sa do pak me atë që ndëgjuam në këtë studio, mirë po edhe me atë që arrita të lexoj në programet e juaja, ndoshta kemi parafërsi, do të thon, jeni të parafërt në atë se çfarë ju ofroni studentëve. Mirë po, unë do ndalem atëherë në disa pika të flasim me që e dim të gjithë se në çfarë niveli është procesi i zhvillimit të arsimit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i cili lë shumë për të dëshiruar, Universitetin e TOEFL-s nuk e shohim as pak në listën e Shanghajit. Në këtë listë marrin pjesë 1000 universitete, mirë po, kohën e fundit nuk kemi parafruar, dhe më thënë nuk figurojmë as pak në këtë listë. Zonja Rusi, çfarë do të bëni ju që të arrisni cilësinë e arsimit, me qëllim që ndoshta edhe të jemi të fundit në këtë listë të Shanghajit, mirë po sa do pak të figurojmë në këtë listë. Zyrtarizimi i UTS u ba në vitin 2004. Dhe për këta 19 vite janë bat disa gjëra që është dash të bat domosdoshme që kanë qenë. Dhe Universiteti i TOEFL-s kryesisht miret me mësim dhënje. Unë nuk se mësim dhënja është edhe artë edhe shkencë. Ata janë të përzira në mezvedi. Mirë po, universitetet duhet të ranguan edhe në për këta lista që janë prestigjioze dhe që me të vërtet pasqyrojnë se bëhen hulumtime dhe prej atyre hulumtimeve dalin edhe shumë gjëra tjera që i shfrytëzojnë për teknik, teknologji, shkencë në përgjithësi. Unë si rektore arshme në Sebahem, mendoj të investoj më tepër në pjesën e shkencës apo të hulumtimeve dhe pare se ceka se hulumtimet kërkojnë edhe finansa. Do me thanë, hulumtimet të mirëfillta shkencore kërkojnë të finansohen. Se i cili profesor që punën në Universitetin e TOEFL-s, të gjitha thirje shkencori ka arrit me mjetë materialeve të anakë. S'kemi pas në një ndim asë nga ministria, asë nga universiteti, po vetë kemi investu që i kemi ardhur në këta grada shkencore të mbri. Por për të se i cili profesor për të angazhuar në hulumtime shkencore duhet të ketë fondacion. Të bëjnë hulumtime, të konkurojnë për të themi kongrese prestigjose, se vetëm kështu mund të rangohet universiteti. Mendoni që në këtë formë do rritni edhe cilësinë e arsimit? Nëse bëhet një fond i veçantë dhe nëse i motivojnë profesorët që të punojnë, të hulumtojnë, natyrisht se mund dal nga dal të rritet, se shumë kush edhe nuk është i motivuar. Do të harxhoj që kaq para për një konferencë kushton. Kotizimi kushton, udhtimi kushton, qëndrimi kushton, këto janë krejt harxhime që veti kemi ba. Dhe kur brish në një shkallë më ke edhe harxhime të tjera, duhet familja të shoqërohet në përgjithësi. Prandaj duhet të ketë një fond të veçantë që ti motivojmë, sidomos gjeneratën e mesme dhe të ri që të bëjnë hulumtime të tilla për të ranguar universitetet atje ku duhet të rangohet. Që gjithë synimi ju është të jemi dikundi, si tha shumë bukur, edhe në fund të jemi, për dal nga dal, me hapa të vogla mund të hecim për para, por duhet të niset kjo.